Blej prodhime vendore, blej pemë apo perime pavarësisht dukjes së tyre të çuditshme. Blej ushqim natyror, merr me vete qese të pëlhure sa herë që blen ushqim. Mos blej ushqim më shumë se që ke nevojë. Dhuro ushqime në paprishur, të cilin nuk do ta konsumosh. Shfrytëzo mbetjet e ushqimit. Ngri ushqimin të cilin nuk do ta konsumosh tani. Reciklo ushqimin të cilin vendos të mos e konsumosh. Informo dhe motivo miqt për ndikimin e tyre.